هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Vëzërtë ndërruar musliman, Allahun Azza wa Jalla falemderojmë, salavat dhe selamet për shëndetit e për zemër dhe Muhammedit alayhi salatu wassalam ja qojmë familjes ti, shokve ti dhe gjithë muslimanve që e ndjekin rrugën e ti deri ditën e kiametit. Dhe t'i flasim disa fjallin, inshallah, me emrin Allahut për një person i cili e ka pas emrin Samiri. Ai person si person ka qenë njëri i keq, njëri jo besimtar, njëri munafik, mirë po është i cekur në Kur'an dhe është i cekur në tregimin me Musën alayhi salatu wassalam. Musa alayhi salam, pasi që Allahu azza wa jall desh dhe e shpëtoi nga zullumi i faraonit dhe popullit tij, ai erdhën në vendin e kalun, do të thonë Egjiptin, dhe dolën në vendin Turisina. Edhe Musa a.s. qëndroi në Turi Sina një kohë dhe pastaj Allahu azza wa xhel e thiri që të shkojë në një kodër larg, që atje të ja shpallje Tevratin. Fillimisht shkoi për 30 ditë, pastaj Allahu ja vazhdoi edhe 10 ditë, i bani 40, dhe ai aty e mori Tevratin komplet gjatë këtyre ditëve dhe natëve. Dhe gjatë kësaj kohës që mungoi Musa a.s. e la zaventa vetin vllajin e tij Harunin alayhis salatu wassalam, gjithashtu pejgamberi Allahut, dhe përderisa mungoi Musa alayhis salam, ky person i cili e pat emrin Samiri, i cili ka nga populli i Musës alayhis salam, nga jehudit, që ai vetëm u pat shit se është musliman, vetëm u pat kallëzu që e beson Musën alayhis salam, mirë pa në fakt nuk e ka besuar Musën alayhis salam, dhe ai ka këshirë rastin e evolucion që kur të bëhej dënë problem në popullin e Musës alayhis salam. Samiriu, pasi që njerëzit kur patën ik prej Egjiptit, patën vjedhë shumë ari prej pasurijës të faraonit dhe prej pasurijës e paris faraonit, dhe ato zbukurime që i patën marë, dhe ato ejnë të arit, dhe ato ari që i patën marë, Samiri ju tha, që keni bo me atë arin, tha, merë një tha edhe grumbullonja këtu me një vend arin që i keni marë prej poplit Egjiptit, edhe tha, dhe kolim një zarmë, edhe dhe morim dhe shkrim arin. Pasi që e shkrim arin, ai ja dha ati arit shkrim një form në form të vicit. Ja dha një form në form të vicit dhe i boni një vrim ati vicit, do me thonë prej të goja deri në pjesën e prapme, dhe hike dhe dilke frima në atë vic, dhe kur hike dhe dilke frima, ai qashtu e pat dhend prej mrenda, që ai vic të shloj e zon, sikur me konë, do me thonë, lop për një me, si kur me konë vëq për një me. Dhe kjo i mahniti njerëzit, me gjithë se njerëzit ishin që frikë këshin kalu, dhe me thonë, pak kohë kish kalu që ato kanë kalu në islam, dhe ato halo i kishin ato bestitnit e gabume, apo ato bindjet e gabume që i kanë pas kur nuk janë konë musliman. Dhe Samiriu e shfrytëzoi këtë rast që mos prezenca e Musës a.s. ishtë dhe ajë i devjoj njerëzit dhe i mbashtroj njerëzit dhe tha, kjo është zoti juaj. Kjo është zoti juaj dhe kjo është zoti i Musës a.s. mirë për Musa ka harru. Haruni a.s. desh që ti këshillon njerëzit dhe ti largon nga ki shirk, nga ki mosbesim, nga ki politeizm që ju bon Allahot azze o gjel, mirë për shu njerëzit këto që e pasun Samirijun kenë shumë edhe kenë me një numër të madhë, edhe besimtar metën, do me thonë, një pjesë tjetër, do me thonë, nuk devjoj këtë populli, për një pjesë e popullit devjoj, pjesa tjetër mbet një islam të vërtet me Harunin a.s. Mirë po Harunin a.s. nuk desh që të bëhet përçamje dhe të bëhet luft dhe të bëhet vrasje në dërmjet Beni Israelve, dhe ai shujti për një kohë derisa të kthehet Musa a.s. Dhe janisën që Beni Israelt, një pjesë e tyne, me, bashkë me Samirijun, ta adhurojnë këtë vijç dhe të bojnë tavaf, dhe me thonë sjelen rreth të vijçit, ta lutin ato, ti bojnë ati kurbane,
dhe më thonë të presin therin për to, për këtë vyç, që e konsideroishin Zot, dhe fillun që t'i lipin shërim, fillun që t'i lipin ndihmë, e kështu me radhë prej këti vyçit. Dhe kur erdh që Musa a.s. të kthehet të populli vetë, a i kur e po këtë vyç, qaq shumë i nervëzu, i ka pas me veti disa ploka, që ja pa dhonë Allahu Azza wa Jall, që në to ploka ka pas të shkru me këshila për Musa a.s. dhe për Ben Israel, a i qaq shumë u pat nervëzu, i pat gjujt ato ploka në drejtim të vyçit, dhe kur i gjujti, u kal a i vyçi. Dhe pastaj Musa a.s. e kopi vllajin e tij Harunin alayhis salam për mjekre dhe për floke. Edhe ai tha ja ibn ummi ibn umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Tha o djali i nonës time, tha mos më kap për mjekrën time edhe për flokët e mia. Ka thonë se unë me të vërtet inni khashitu an taqule farraqta bayna bani Israil. Unë tha jam frikë që të thuish ti nesër i ke përqa bëni Israel, edhe tha, këto njerëzit atë nuk e kanë ngu fjallën time, unë i kam këshilu, për këto nuk e kanë ngu fjallën time. Pastaj, Musa a.s. ju dritu Samiriut edhe i tha, qëka është puna jote, pse ke bo këtë gjo? Tha, unë e tha, kur ardhë atë ditë që Gjebraili edhe dojti detin dhe e fundosi faraonin, kur ardhë me kalin e ti, tha, une e posh Gjebrailin a.s. edhe kalin e ti. Edhe une tha, ati tha, ka shkelke e kali i Gjebrailit a.s. une tha, e mora një grusht dhe prej ati ku e ka vu kamën, kali i Gjebrailit a.s. Edhe thot, une e mora atë grushtin me dhe edhe ja gjujta, thot, këti vicit, edhe thot, kështu thot, kam desh une. Edhe atëherës, Musa a.s. i nervozum, thot, dënimi jot është që ti sa t'jesh gjallë, thuish lamisas, nuk ka me mprek, mos mprek, as ti s'ki me prek dikan, pa as ti s'guzon me t'prek kush. Edhe tha, largohu dhe humbu prej këto. Dhe ai, do me thonë, koka e problemit, koka e fitness, ati, Allah a.s. nuk ja ka fal. Dhe Musa a.s. i tha, ditën e kiametit e kiti një dënim të caktum që ta ka dhonë Allahu Azza wa Jall, edhe nuk kime pështu pa e marat dënim. Këtë dënjo, po që po këtë dënimin që s'kim gudzu me i prejk njerëzit, as me të prejk ty, po edhe ditën e kiametit ka me dënu Allahu Azza wa Jall me një dënim të rand. Edhe pasi që e largoj kokën e problemit, atëherës mbet puna me njerëzit, tjerë të thjesht të cilët arron në gockën e Samiriut. Njerëzit tjerë than, o Musa a.s. ne i kënë rapi shmanë. Thuj Zotit Allahot Azze o Gjell që të najfalje. Musa a.s. pasi që i dretu Allahot Azze o Gjell, atëherës Allah Azze o Gjell i tha që këtyne Allahu ja falë me një kusht, që këto për shkak të këti gjunohut dhe që t'ju pranohut pendimi i tyre, ta mbytin veten. Ta mbytin veten edhe dalin që ato me mija jonë konë, shumë, dhe me thonë me mija njerëzi, të cilët e kanë adhuru këtë vicin, pasta i kanë ropishman, kanë bo pendim të sinqert, të Allah Azze o Gjell, dhe me të vërtet e kanë që urdhin Allahut edhe urdhin e Musës a.s. vend, dhe kanë njës që të mbytin njoni tjetrin. Dhe kanë mbytin njoni tjetrin, qasë shumë deri sa kërejt ato që kanë bo gjuna, janë mbytin dërmet veti dhe kanë shpëtu vetëm ai grup i besimtarve muslimanve, të cilët nuk i patën nënshtru Samiriut dhe nuk e patën adhuru atë vicin, mirë po patën ngel në besimin e pasër ndaj Allahut Azza wa Jall dhe në besim ndaj Musës si pejgamber i Zotit i asaj kohe, dhe pastaj kështu mbaroi tregimi i Samiriut me Musën alayhi salatu wassalam. Elus Allahun Azza wa Jall që ne të nxjerrim, do me thonë, mësime nga këto raste. Të të nxjerrim edhe disa dobi nga ky tregim, prej dobive të cilat mund të nxjerrim nga ky tregim janë. E para, është se pejgambert e Zotit mundet të nervozohen sikur që nervozohen njerëzit tjerë. Për shembull, Musa a.s. e pam se si u nervozu kur u shkelën urmat e Allahut Azza wa Jall, dhe ai nga nervoza e madhe i gjujti ato pllaka që ja pa dhënë Allahu Azza wa Jall të mbushura me këshilla dhe e kalli atë viçin e Samiriut. Pastaj, dobija e dytë që nxjerrim nga ky tregim është se
dënimi i ati i cilit ban krim mundet ka dhe njëherë të jetë si, si pas veprës që e ka bo. Për shembul, ki person pat prek, pat mor, prej dheut të cilin e pat shkel koli i Gjebrailit a.s. dhe i pat gjujt ati vicit dhe me këto i pat mbashtru njerëzit. Dhe Allah azze o gjel e boni që dënimi i ti tjetë a i mo mëskete mundësi kërkan të preke, as atë mëskete mundësi dikush të preke. Dhe me thonë dënimi prej si mbas veprës që e ka bon. Pastaj, për ato persona dëbija me radh që është, për ato persona të cilët largohen prej urnave të Allahut azze o gjel dhe largohen prej fejsë Allahut azze o gjel dhe e kaplojnë apo e marin shirkun për fejtë atyre, Allah azze o gjel ju jep dënim në këtë botë dhe dënim në ahiret. Dhe këto kanë disa prej dobive të cilat mund të nxjerrim nga tregimi i Samiriut dhe përfundoj lutja Allahun azza wa xal që të marrim mësim nga tregimet e popujve të kaluar dhe të marrim mësim dhe të përmirësojmë gjendjen tonë para se të vijë dënimi i Allahut azza wa xal. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu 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 Allahu